Policia e Durrësit ka arrestuar një 33 vjeçar nga Kruja që dyshohet se ka vendosur një sasi tritoli në një biznes të fushkruj. Në pranga është vënë 33 vjeçari Alban Qira, që 4 ditë më parë dyshohet se vendosi një sasi eksplozivi në ambientet e jashme të mobilerisë në pronësitë një 48 vjeçari në fshatin Rashbull. Nga hetimet dyshohet se Iriu që rezulton i dënuar më parë për trafikim të lëndëve narkotike, është autore dhe i dy shpërthimeve të tira në këtë biznes, i pari në nëntorin e kaluar dhe i dyti në mars të këti viti. Si pasoj e shpërthimeve ka patur vetëm dëme materiale. Ngjarja ka ndodhur në mobileri në pronësit të 28 vjeçarit, Artan Alla. Me njërë pas arestimit të Qirës, ku i fundit ka pranuar se është ai autori, por nuk ka dhënë sqarime mbi motivet. Pas kësaj dëshmie, hetuesit kanë dyshime se Iriu mund të jetë paguar nga persona të tjerë për vendosin e sasisë e eksplozivit. Ndërsa referuar hetimeve paraprake, ngjarja mund të lidhet me konkurencën mes bizneseve të tjera në zonë, por nuk përjashtohen edhe konfliktet të tjera, që mund të ketë patur djali 28 vjeçarit, pronari të mobilerisë. Po kështu ka rezultuar se autori dhe pronari mobilerisë janë me origjinë nga Kruja, dhe hetuesit po verifikojnë edhe për ndonjë konflikt të vjetër mes tyre.